Unë jam themeluesja e filmit shqiptar për fëmijë, ose si që më kanë vlerësuar, zonja e madhe e filmit shqiptar. Kontaktimi parë me filmin ishte kur punoja si biletashitse në kinema, isha 16 vjeçe. Kujtja merrte mendja që do të vinte dita kur kinemat të mbusheshin plot për të parë filmat e mi. Sot me 22 dhjetor 2022, mbushën 15 vjet që regjisorja Gjanfise Keko u nda nga jeta. Ajo ishte një ndër 6 krijuesit e parë që u specializuan në nish bashkimin sovjetik. Gjanfise Keko e nisi punën ditën e inaugurimit të Kinostudios Shqipëria e Re, më 10 korrik 1952, si montazhere. Për 20 vjet, ajo kontribuoi në këtë fush duke montuar dhjetra kino ditar, kino reportazhe, filma dokumentar e filma artistik. Historia plot e pioneres e filmit shqiptar për fëmijë zbulohet flet pas flete në librin më të fundit të seris më quajnë të shtëpis botuese Albas. Më quajnë Gjanfise Keko. Tash më dihet që seria më quajnë është një seri e mirë njohur me personalitete shqiptare botrore, por që me të vërtet unë jam e lumtur që ne kemi nxjerrë edhe librin e Gjanfise Kekos, të regjizore së parë shqiptare. Në fakt, jeta e saj gjithmonë më ka bërë përshtypje, ajo ka nxjerrë dhe vetë një autobiografi, sepse dhe librat e serisë më quajnë, janë shkruar në formën e autobiografisë nga autor të ndryshëm. Më ka tërhequr ky personazh, normal, unë i mbaj mend shumë mirë, po jo vetëm unë. Filmat e mrekullueshëm të Gjanfise Kekos, si Mimoza Llastica, Tomka dhe shokët e tij, Beni ecën vetë, cilat janë marrë, skenaret e tyre janë marrë dhe nga librat nga autor të njohur shqiptar dhe vendosa që të flas me djalin e saj Ilir Kekos, i kërkova, i thash do të na ndihmosh se ne duam që ta bëjmë këtë libër, edhe ai normal u gëzua, sepse unë gjithmonë ka pas mendimi, po qoftë edhe ne si redaksi Albas, kemi pas mendimi që fëmijët dhe të rinj shqiptar duhet i njohin personalitetet. Ata njohin shumë shkrimtar, pasi i kanë nëpër tekste shkollore, po personalitete të tilla kanë nevojë që të ketë sa më shumë libra, dhe sidomos kur këta libra ilustrohen dhe me shoqërohen dhe me ilustrime, është akoma edhe më bukur. Një punë e mrekullueshme e shkrimtarit Luan Rama, i cili me mjeshtëri ka sjell rrëfimin e saj në vetën e parë. Në faqet e librit, fëmijët do të njihen me historinë e zonjës së filmit, treguar nga vetë ajo. Një tekst i mrekullueshëm i shoqëruar me ilustrime të pasura, të frymzuara nga epoka, realizuar nga Semela Mero. Nga viti 1972 deri në viti 1984, ajo do të realizonte si regjizore 11 filma artistik. Kujtojmë këtu Mimoza Llastica, Tomka dhe shokët e tij, Partizani Vogël Velo, Beni ecën vetë, Kur xhiroi një film e Taulanti kërkon një motor. Të gjithë të mirëpritur nga publiku shqiptar, por edhe nga ai huaj. Pamërsisht u bën 15 vite nga ndarja nga jeta nga regjizore shqiptare Gjanfise Keko, shihet që jehona e kinematografisë saj sa vjen edhe ka fituar një dimension totalisht të ri. Mbas tributit që u bën nga Cinemateka e Kopenhagenit apo nga Cinemateka e Tel Avivit, Haifës dhe Jeruzalemit, më pas nga Vienna Film Museum apo Roma Film Festival që i bën një tribut vjeçar, erdhi rradha që filmat e saj shfaqen edhe në Kinematekën e Spanjol, që është një nga institucionet më të rëndësishme kinematografike të Spanjës, dhe njëkohësisht në bashkëpunim me Muzeumin e Reina Sofias dhe aq më tepër e kuruar nga një prej programuese më në Z për momentin në botë, si që është Dorota Lek, e cila është dhe njëkohësisht dhe programuese e Toronto International Film Festival, tregojnë që kjo autore ka akoma për të thënë, pa mërë se ka 15 vitë që është ndarë nga jeta, dhe filmat e saj shihen si një zbulim për kinematografinë botërore, sidomos atë për gra. Nuk është as pak e rastishme që filmat e saj kanë arritur këtë gjë dhe njëkohësisht po pritet që edhe në të ardhmen të kemi programime të reja, ose harrojmë që edhe TCM-t në Classical Movies e ka cilësuar atë autoren e javës para dy vitesh kur filmi i saj Tomka shokët e tij u shfaq në TCM e moderuar nga Kimberly Pierce e nominuar për Oscar. Gjanfise Keko vazhdon të komunikoj me ne dhe fëmijët edhe sot, 15 vite pas ndarjes nga jeta, sepse gjuha e saj filmike
është e pa kohë.